بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيقول الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق الله العظيم Hamdi, falenderimi, lavdi i takojnë Allahu Gjellëshanhu. Selamet për shëndetjet tona ja dërgojmë pengamberit ton Muhammedit alayhi salatu ve selam. Familjes ti të ndershme, shokve ti të ngusht sahabeve dhe gjithë besimtarve deri në ditën e kiametit. I lutemi Allahu Gjellëshanhu, të na udhëzon ka rruga e drejt e islamit, e të na largon prej rrugve të këshia, rrugve të humbjes, dalaletit e rrugve të shejtanit. Të nderuar vlezër besimtar, sot do të flasim për 7 dhe 8 marsin. 7 marsi, dita e mësuesit, kurse 8 marsi, dita e nënave, apo e grave. Ajetin të cilën e lexova para jush, Allahu Gjellëshanhu thot, o besimtar, i thirëm besimtarët, ata të cilët kanë besuar Allahun Gjellëshanhu, mos bëni asgjë para se të orientoheni në udhëzimet e Allahut dhe të dërguarit të ti. Keni kujdes Allahun, se me të vërtet Allahu dëgjon dhe i di të gjitha. Pra, si pas këti ajeti kuranor, besimtarët urdhërohen që mos bëjnë asgjë para se të konsultohen, të orientohen me Kur'an, me librin e Allahu Gjellëshanhu dhe sunetin e pengamberit ton alayhi salatu wa salam. Për çdo çështje që na dëshirojmë ta krijmë, para duhet të konsultohemi me Kur'an, a është lejume kjo gjë, apo është ndalume. E pasi që ta marim vendimin Allahut, kur Allahu sjell vendim për një çështje, a është lejuar, apo është ndaluar, atëherë çështja u kri, duhet pajtohemi me vendimin e Allahu Gjellëshanhu për atë çështje. Ma kanë lehumul khiere, atëherë besimtarët nuk kanë të drejtë zgjidhje tjetër. Ajo zgjidhje e mirë për besimtarët. Prandaj për çdo çështje, na duhet të kthehemi në Kur'an dhe në sunetin e pengamberit alayhi salatu ve selam. Edhe kur ta marim vendimin Allahut për atë çështje, atëherë na nuk kemi të drejtë të zgjidhim. Mbaroj, nuk ka të drejtë muslimani zgjidhje tjetër për një çështje që Allahu Gjellëshanhu ka pru vendim për atë. 7 marsi, dita e mësuesit, dita e dijes,
A e dini vlezër të dashur, se simbolet e islamit janë shkrimi dhe leximi. A nuk e shpalli Allahu Gjellëshanhu fjallën e parë në Kur'an, ikre, lexo. A nuk betohet Allahu Gjellëshanhu nun, wel kalemi ve majesturun, betohet në lapsin që shkruun. A e shef simbolet e islamit janë shkrimi edhe leximi. A mund të barazohet ai që din me atë që nuk din? Allahu në Kur'an thot, hel jeste u illedhine i alemun e velledhine la i alemun? A mund të jenë të barabart ai që din me atë që s'din? A mund të jenë të barabart ai që imson njerëzit shkrim, lexim me atë që nuk din? Nuk mundet. Islami këtë çështje para 1400 vjetëve na ka treguar se sa vlerë ka dietari. Bile pejgamberi alayhi salatu vesselam dëgjoni vëllezër të dashur ta kuptoni këtë çështje. Në luftën e Bedrit, ato njerëz që uzun rob, robrit e luftës së Bedrit, pejgamberi jon alayhi salatu vesselam ju kushtzoi atyre robërve të luftës edhe u tha kështu: kush din shkrim edhe lexim, nëse i mëson 10 fëmijë musliman shkrimin edhe leximin, ai është i lirë. Atë lirojmë. Va kushtëzoj robëve të luftës lirin që t'i mësojnë 10 fëmijë musliman shkrimin edhe leximin, edhe është i lirë. A shef, sa rëndësi i ka dhonë pejgamberi alayhi salatu e selam shkrimit edhe leximit. Bile a mund të krahasohet, bile ka thonë në një hadis, se vdekja e dietarit, e një dietarit, është më e rëndë se vdekja e një popullit. Një popull me vdekje të ri, nuk është dëmë qarë sa është vdekja e një dietarit. E kuptove tash? Sa rëndësi i jep islami dijes, ama kjo dije duhet bohet në emër të Allahu Gjellëshanhu, se Allahu thot lexo në emër të Allahut. Nëse këtë nuk e bon në emër të Allahut, te Zoti nuk kije kur far dobi. A e dini të dashur vlezër, se dietari të aftëson të jetojsh i lumtur në këtë botë, po ta mundëson të afitojsh edhe botën tjetër, ahiretin. Prindrit e mësojnë fëmin për këtë botë, e aftësojnë për këtë botë, kurse dietarët të aftësojnë edhe botën tjetër, të alescojnë rrugën për të afitu gjennetin. Sa i respektojmë na dietarët, sa i nderojmë na mësusët. Dikur, para disa viteve, mësusi nderoheshte, mësusi respektoheshte. Bile kur e takoshe mësusin në rrugë, e ndroshe rrugën. Po me bo mësusi ti tregon të babës se fëmija nuk mësona, po bon probleme në shkollë. Hashe që i tekun prej babës. Po ti tregon të mësusi babës se fëmija jot ka bo problem në shkollë. Edhe baba trifte.
Gjithmonë i jepte për parësi mësuesit. Tash në kohën tonë si ka erdhë, në ditët e sodit, çfarë marrëdhënjesh? Sa respektohet mësuesi në shkollë? Me bo mësuesi tashanë nxënësin, apo t'i vendonë njësh, apo moma keq ta rrehe me një shuplak, ngrehet baba, nana, vajza, vllau, këti shkojnë shkollë mësuesi, pse e ke rrehë? O vëllezër të dashur, dita e mësuesit, ati që të ka mësu shkrim, lexim, a mund të kompenzojsh këtë hak të ati me diçka? Asnjëherë nuk mund t'i dalish pi haku ati që ka të ka mësu në shkrimin, leximin. A e di që ka thonë të Hazreti Omeri, men alle me një harfen, sir t'u lehu abden, aji cili ma mësan një shkrojnë, vetëm një shkrojnë, ati i bojmë ropë ta njëtën. Kështu sahabet e pengamberit e kanë vlerësu dijen, edhe dietarët i kanë deru, kështu në këtë formë. Kurse në ditët e sodit, probleme në përshkolla, zanka në përshkolla, bile ministri e arsimit mendon që të vendone kamera në përshkolla. Pse kamera? Andigjoni ju në përlajme, janë zanë, zanësit e shkollës mesmen me zveti. Lajmet nuk i diftojnë qëllimin pse janë zanë me zvetin, zanësit. Pse janë zanë, zanësit me zveti? Një mbret, një sultan, gjatë periudhës, thuhet se Abdul Hamidi ka qënë, pa marë parasisht se cili ka qënë. Djalit vetë i kishte marë në shpi, ja bike një mësus, një huoq. Se turqit mësusve u thunë huoq, se edhe huoqa një mësus, që i mësan njerëzit ka rrugë e drejtë. Ja bike djalit në shpi një mësus, ta mësone orë plëtsuse, ato zënginat, pasanikët i qojnë fëmijët edhe në përkurse, përveç shkollës i qojnë në përkurse të mësojnë gjuhët, mësojnë matematikë, kimi, fizikë, landët tjera. Ki djali mbretit, a i mësusi u mundu me këtë, po ki nuk ndigjonte. Edhe e nike vetin si djali mbretit, edhe mësusi e qërtonte, po ki nuk kuptonte. U mundu mësusi disa dit me këtë djalin e mbretit, e pase nuk shkon. Edhe një dit ju anku mbretit, ati sultanit. Edhe i tha, djali jot nuk mëson. Djali jot a i pa dëgjushëm, nuk është në regull në pësim. On nuk di që ka t'i bëj, aj e njën vetin se është gjallin mbretit, edhe me ndonë se unë nuk kam të drejta ti, asë në shuplak, asë kur gjo. Mbreti i tha dë bëm një plan, ndi gjo. Dë bëm një plan, tha unë e ti. Çfarë plani? Nesër, tha ti, duke zhvillu mësimin me gjallin tim, unë e dëhi ka djera. Ama djerës nuk di bi, nuk dë kërkoj leje. E ti, posat hi unë, ti duhet të hidhrohesh me mu, të ngresh në kam, edhe të mbish në shuplak mu, mbreti i thot. Mësusi, hoxha i tha, o zot një mbret, unë së në biti në shuplak, ti mbreti, tha ti të mbish mu në shuplak, parasive djalit. Ta shofe djali që ti të mbish shuplak. O morën vesh të nesërmen, mbreti, o ngrit edhe dit,
Në atë dhomën ku e mësën të gjallin e këti. Mësusi nervozum i idhnum, unë grite dhe mbretit shuplak. Edhe i tha, dil jashtë. Edhe kur t'hish mrena, bjeri dirës para, kërko leje, për mrapa t'hish mrena. A ma i hinin shuplak, mirë. Gjalli kur e pase, mësusi, edhe babës mbretit i ran shuplak, e kuptoj, tha, ka dale, tha, se kur ki, babës tim, mbretit, në shuplak, e jo mu, tha, edhe filloj u përmisu gjalli, prandaj o vlezër të dashur, ju mësusët, për ato fmi që nuk unë t'i gjojnë, thirni prindet e atire në shkolla, vesh një ka një shuplak prindërve, parasive të gjallit, të shohin ata se që kanë dodhën. O vlezër, respekt, nder, ndaj ati që ka din, nderoj atë që ka din. Kjo ishte për mësusët. 7 marsi dita e mësusve. Ju urojmë, mësusve ju urojmë. Për 7 marsin dhe ju dëshirojmë që ta krijim punën ashtu si duhet. Si ka thënë Allahu Gjellëshanhu. Se janë duke bën një punë të madhe. Janë duke na mësu, duke na mësu fëmijët. E nuk mund të kompenzohemi ative me asgjë. Kurse mas 7 marsit vjen 8 marsi. Çka është ki 8 marsi? Dita e nënave apo e grave në përgjithësi. Sa i përket kësaj feste, o vlezër, kjo fest për herë të parë është festuar në Francë. Edhe ato qëllimi që kanë fillu të festojnë këtë fest, 8 marsin, ka qenë për gratë të cilat, nënat të cilat i kanë lindur fëmijë të paligjshëm, paniqja, pa kurorëzim. Edhe ato fëmijë i kanë lënë na për dame të rriten. Një dit nuk ka qenë 8 marsi, po ka qenë 21 marsin. Ato damet që kanë rrit, ato jetimoret, që i kanë majt ato fëmijët, të lindur jashtë ligjit, fëmijë nga zinaja, u kanë organizu një dit, që nanat e tire të vinë të vizitojnë fëmijët e tire, na për dame ku i kanë lanë, edhe fëmijëve u kanë dhënë kani lule, edhe kur kanë erdhë nanat e tira, ato i kanë pritë fëmijët. Po dal nga dale, kjo fest u bo fest ndërkombëtare, sa që sot festohet gjithë botën. Çka është kjo 8 marsi? 8 marsi, si pas këtire, duhet sot të blesh një lule, 8 marsin, edhe një lule plastike, edhe t'ja qësh nanës, apo gruës. A kështu na ka mësu islamin edhe? A perëndimin dhe të na mësane neve qka është nderi respektin të nanës? Po na kemi islamin i cili flet për nderin të nanës dhe gruës. Sa duhet nderohet ajo nana? Vetëm 8 marsi kur vjen me një lule pi plastika. Edhe 360 dit mos me e pa hiqa. Apo mos me nderu e mos me respektu. Jo, nuk na mëson kështu islami. Ndigjo pejgamberin alaihi salatu ve selam kur e pyeti njani edhe i tha nga shokët e ti, tha o i dërguar i Allahut, kujt i kam më shumë hak?
Pejgamberi alayhi salatu wa salam tha më shumë hak i kije nanës. Tha pa kujt tjetër pas nanës. Pejgamberi alayhi salatu wa salam edhe një herë tha nanës. Tha po i dërguar, po mas nanës, kujt i kam hak? Tha prap nanës. Tha e kuptova. Po mas nanës, kujt i kam hak tjetër kujt? Tha edhe babës. A e kuptove, tre herë pejgamberi e përmendi nanën, një herë e përmendi babën. A e di pse e përmendi kështu? Se ato vujtjet e nanës, që ajo me ti ka vujt, ato izjetet e nanës që ajo me ti ka hek, ato momente kur ajo të barti në barkun e vetë, atë moment që ajo me izjet ka lindë, ato momentet fëmiris të ande kur ti gjithë natën qashe, ajo rinë të mbi krije, zgjuar, ti a i manë men këta? Nuk i din, nuk i manë men këta. Vujqet që nana ka hek me ti, ti nuk i manë men të. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wa salam, tre herë ta përsërit nanës, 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 nderë respekt. Pse ti nuk i manë men ato hekat e asaj? A e kuptove? Nana e di kusho? Për ti jo gjennet ose gjehennem. Pejgamberi ka thonë el gjennetu tahte akdami ummehatikum. Gjennetin e keni nën kamt e nanave tuja. Nuk duhet nana me një lule për të të marsin. Ndaj nanës respekt, sa ba e mbramje, sa herë që dalish pi shpije që aputhish dorën, sa herë që qkoj shpita aputhish. Kjo respekt ndaj nanës, të pesish për ata, ashtë mira, i nevojitit diçka. A mund t'i dilet asaj pi haku? Asë një herë. Erdh një njeri ke pejgamberi alayhi salatu wa salam dhe i tha, o i dërguar i Allahut, e kam nanën plak, nanën mosh, çdo ditë e laj, e pa lëvizshme, unë e laj, e ushqej një lloj si ka bo ajo me mu kur isha fmi, ashtu edhe unë e sillem me atë. E laj, e pastroj, e ushqej, e vendoj të flene, i përgatis ushqimin keta. Siç mi ka bua jo mu, kur isha i vogël, edhe unë që qashtu tash jam të jakthia saj. A i kum dal pi haku e i dërguar e Allahut? Pejgamberi tha jo, nuk i ke dal pi haku. Po ketë ja boj istë një loj si mi ka bua jo mu edhe unë asaj ja boj. A i kum dal pi haku? Jo, tha pejgamberi. Tha pse o i dërguar i Allahut? Tha se nana jote kur i bonte këta punë me ti kur ishte i vogël, edhe të lante, edhe të shtjente, edhe gjithë natën rrinte pa gjumë, edhe i lutështë e Zotit, thonte, o Zot, bone me imër këtë fëmijën tim. Bone i e gjatë, e pi gjitha të mirat. A ti tha tash, ja bon ata pun krejta, e lanë, e ndretanë, e regulanë, po në vetë e thue, o Zot, mere ma shpejt e trahatesim piksaj. Pra ndaj si ke dalë pi haku kur. A i njanin qabe, e kishte marë nanën kra, në gjilejka që ku bëjnë tavaf në qabe, edhe bon të tavaf rëth qabes, 7 herë me nanën kra. E boni tavafin e sosi, edhe shkoj ke Abdullah ibn Omeri ishte ati, gjali Hazreti Omerit, edhe i tha, a e shef me nanën që e bajnë kra, rotullohem rreth qabes 7 herë, a i kum dalë pi haku kësaj? Tha jo, nuk i ke dalë. Nuk i ke dalë pi haku, tha se ti e banë, kjo nana jote ka hek me ti, e disa ka hek. Po ti e banë kra, po i lutesh Allahu to Zot, mere, mere ma frekë. A kjo me tëj, kur të rejti, nuk lutesh të ashtu, kjo lutesh të ndreshë.
A mund t'i dilet me një lule pi haku nanës? Po dita e grave, 8 marsi dita e grave. Po edhe gruas një lule 8 marsin, 360 dit. Si sillesh me gruan ke shpëja? Sa fesat ki e shpëj? Sa herë zëjesh në dit? E për 8 marsin ha gruën një lule. Au, qametin e ke bo, namin e ke bo. A e di qka tha pejgamberi alayhi salatu e selam? Na kemi islamin, na kemi fen ton. Pejgamberi edhe në momentet e fundit, para se që ndërzone shpirtin Allahu Gjellëshanhu, a e di qka në porositi? O porosis të sileni mirë me gratë. Cëllesh më mirë me gruën, ke shpëja. Kur e pitën, thanë, kush o ma i miri pi nesh, o i dërguar i Allahut? Kush o ma i miri pi muslimanve? Tha, hajrukum, hajrukum li ehli. Ma i miri, tha, ashtë qaj që o ma i mirë për familjen e vetë, për gruën e vetë, qaj o ma i miri? Edhe on, tha, jo ma i miri për gratë e mija. Si se ilesh këshpëja? Si është se ilë për nga mberi me gratë? Pëjtë Hazreti Ajshën, sa kam jetu, thot me pengamberin, gjatë jetë që kam qu me pengamberin alehi salatu e selam, asë një herë nuk jam zanë me atë, asë një herë nuk më ka thonë për një gjopë, pse e bojnë e këtë kështu, ta kështu e bojnë kështu. Te sa herë në ditë zëjesh, e hajde taj për 8 marsin një lule gruës, tak. Mashallah. Ha? Pete pengamberin alehi salatu ve selam të tregone që ka dashuri e vërtet me Hazreti Hatigjen, bashkëshorten e ti të parën, ti cili nuk e ka harru edhe mas djekjes kur, sa ka qonë gjallë, nuk e ka harru. Sa që njani prej sahabeve i tha, nuk martohesh o i dërguar i Allahut mas djekjes Hatigjes. Tha, ku ta gjeni grue si Hatigja? Nuk e ka harru as një herë. Kjo dashuri, o vllai dashur, nuk ka dashuri për 8 marsin një lule gruës, e 360 dit ta ma të trahtojsh gruën. Nuk ka kjo dashuri. Sa që e në shoqet e Hatigjes i kanë deru. Sahabet tregojnë thonë në ditën e shlirimit Mekës, kur njerëzit kit ishin trumo pejgamberit alayhi salatu ve selam, pritnin që ai të mbanë fjalimin. Pejgamberi thotë pa një grua plak e shtirë në mosh. Edhe i dante njerëzit ja lironte rrugën asaj gruas, edhe kur u afrua ju e nxori teshën e vet, e shtrojnë tokë dhe uli atë gruën. Shokët i than, o i dërguar i Allahut, këtë njerëzit të i të presin të këtë daldis me këtë plakën, ku shok jo, ku shok jo në gruë që i ka që respekt i bon, ka që shumë në deran. Tha, kjo është shoqja e gruës time, Hatigjes. E në shoqja që kanë deru. Treganu grave që ka dashuri e vërtet. Nuk ka dashurimin i lule. O vlezër të dashur, 8 marsin ditët e sodit, qka buhet në 8 marsin? Qfara ki 8 marsi sot? Sot! Këta gjëra, o vlezër të dashur, kuptonja një herë për gjithmonë, mos u mashtroni, ka njerëz të prishur, ka njerëz munafik, të cilët qëllojnë interesin e vetë, edhe i nxisin njerëzit për këta festa, bëjnë bramje 8 marsit, bëjnë bramje të Shën Valentinit, bëjnë bramje të Natë Shtrigave. A ke nëjë Natë Shtrigave? Helloen! Natë Shtrigave! A e din kush i bon këta? Njerëzit e prishët, ato që qëllojnë interesin e vetë, nuk u intereson për musliman. Vallahi që ato që i organizojnë këta punë, ato i kanë përzon nanat, i ndapi grave. Ato i organizojnë. Pse?
ato përfitojnë nga këta gjëra. Ja, ja, 8 marsin tash edhe agjencit turistike janë qunë kom, naftojnë të shkojmë 8 marsin një shtetit, në Kosovë, në Shqipëri, në Turki, shkojmë 8 marsin. Ja, ja, kitë përfitojnë, kitë fitojnë këta. Po ma kjeq, edhe ma e kjeqja, qka bu edhe, qka ka ndodhë ma e kjeqja? Edhe festat fetare kanë fillu të shfrizojnë për interesat e vetë. Bajram Party. Subhanallah. Bajram Party, Ramazan Party. Një dit dëzojnë Haxhilek Party. E ne babës boni një parti kur qkuen Haxhilek. Boni një mbramje muzikore. Veç ka met, po e ne babës kur dëvdje se boja një gjenaze parti. Hajde. Qka boni be vlezër? A jemi me ment mira po kemi defekt tu? Duket se na nalë kjo. Si mund të të mashtrone dikushi ti? Si mund të mashtrone muslimanin? Aj që përfiton nga këta gjëra? Aj që ka interes piktive? Salonet kanë interes, muzikat kanë interes, këngëtarët kanë interes, ato që shesin lullesojt kanë interes, këta i bëjnë kitë për interes. Me i pa ato, nanat e vete i kanë qitë pishpije. Edhe thot festa e nanave grave. Grati kanë shkurërzu. A keni ndigju ju be vlezër? Për dimuj 150 kurorzime jo mbo. 150 kurorzime. Mbrenda aktive dimujve. Pia tive 150 kurorzime, 39 shkurorzime janë lanë. Pa çka ndodhi be vlezër? 8 marsin e buot, Shën Valentinin e buot, natën e shtrigave e buot, kita i bone, ndje qkove, pse u latash? A e di pse? Se me kita këta ti e ke hidhru Allahun Gjëlleshanu. Edhe ati ku hidhrojt Allahun nuk ka mu habjet në atë familje. Nuk ka muhabet, nuk ka. A e dini edhe ma e kjeqja, këtë nuk dusha ta përmendi, po erth momenti ta thamë. Edhe ma e kjeqja që ka ndodhën të musliman tanë. O, Haxhibab, e ju vlezër musliman, a e dini që ka ndodhën ju? Na për bankete, tash moda ma e re, moda ma e re. Para gjithë musafirve në salon ku janë, para kitve, ngren kom, edhe keti thunë dhëndrit puthe, puthe, ta puthe nusen, para publikut. Subhanallah. A ka ma keq? Ngrejet dhëndri dhe nusjat puthen para kitve? Qka jemi të bona, bre? Pa më duke që nga kalon mendja, bre. Edhe kadë, kadë një nuse e marush me shketa, rritë një familje fetare nuk donë, nana i hollet, ma, po kanë qefë musafirët, po va qefin, mu va prish hatrin, qefin këtive, e ja ke prish qefin Allahut. Këtive nuk, ama Allahut ja prish e qefin. Edhe mas di mush, ulan. Qka u bo? A di pse ulan? Se ke shku kunder urdrave të Allahut. Ke bo vepra me të cilat e ke hidhru Allahun. Pra ndaj nuk ka harmoni në atë familje. Nuk ka muhabet në atë familje. Nuk ka dashurim atë di qiftet. Nuk ka. Pra ndaj vlezër të dashur. Mos u mashtroni. Na kemi islamin i cili para 1400 vjetëve na i porosit të gjëra. Nuk ka nevoj të na mashtroni dikush për 8 marsin. Nuk ka nevoj. Ati mësusit po respekt, jo vetëm me një dhurat për 8 marsin, po 36 dit, gjatë gjithë procesit arsimor, ti duhet të respektoj, shtanderoj, shtaj të mësan shkrimin, ledzimin, që nuk mund t'i kompenzohesh asë njëherë. Pra ndaj vlezër të dashë, këthehuni, Allahu Gjëlleshanu thot, o besimtar, mos bëni asgjë, deri sa të orientoheni me Allahun, me Kur'an, edhe me sunetin e pejgamberit tonë, alayhi salatu wassalam. Allahu na i falë gabimet tona.
Allahu na udhëzof në rrugë të drejtë. I lutemi Allahut na jep të mira në këtë botë dhe në ahiret dhe të na shpëton prej zjarrit të xhehenemit. Walhamdulillahi rabbil alamin.